Zahir Bayazidi lindur me 1 nëntor të vitit 1962 në Turuqis të Potujeves, radhëshmor me 31 janar të vitit 1997 në Pestov të Vushtrisë. Ishte një ndër themeluesit e UÇK-s dhe hero i luftës së Kosovës. Në rrethanat e krijuara gjatë grevave të përgjithshme në Kosovë të mbajtura me 3 shtator të vitit 1990, Zahiri dhe aktivistë të tjerë fillojnë të punojnë për ngritjen e një rrjeti sigurimi në Kosovë. Si rezultati kësaj pune, Zahiri dhe aktivistët e Orllanit krijojnë shtabin e njësisë guerrile në Orllan. Në vitin 1991, pasi që në Kosovë fillojnë që punët e ilegales të koordinoheshin me legalen, Zahiri shkon në Shqipëri për qëllime ushtarake. Me të kthyer në Kosovë në vitin 1992, grupi i tij zbulohet dhe Zahirit i duhet të kalojë në ilegalitet për disa muaj. Deri me 1992, ai kontriboi në furnizimin me armatim të shtabeve të krijuara në rrethinën e Orllanit. Gjatë vitit 1994, Zahiri filloi të angazhohet edhe në pjesë të tjera të Kosovës për krijimin e UÇK-s. Kështu ai është një ndër themeluesit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s dhe antar i tij që nga fillimi, nga ku fillon të bëhet koordinimi i aktiviteteve politike dhe ushtarake, në të cilat Zahir Bayaziti luante një rol të madh si në zgjerimin e luftës së ndikimit, po ashtu edhe në furnizimin me armatim. Zahiri shquhet në këtë kohë si organizues dhe zbatues i shkëlqyeshëm i sulmeve guerrile ndaj forcave serbe në Kosovë, po veçanërisht në rajonin e Llapit. Ndërkaq, po në Orllan të Potujeves është kompleksi Zahir Bayazitit. Aty është ndërtuar edhe një kullë si simbol i Zahir Bayazitit, por kush e kishte marrë këtë iniciativë dhe se a ka vizitor na ka të reguar e jo Bayazitit. Po, iniciativën e ke marrë në vetë familjartë Zahirit, por mu marru një kullë, më qëtë kulla Zahirit. Kem pas kundërshtime, djetë në opinion, dhe kem arrit me donacion mërgjimtarve. Diasporës. E kam bo kullën, të një ministria ka investuar në këtë memorial. Po, vizitorit e të rjek historia Zahirit. Sa të... Si që ka bo me ka rohë, që që do. Në janar të vitit 1997, grupi i tij zbuluan nga sigurimi serb. Me 31 janar, Zahir Bayaziti ishte duke udhëtuar nga Prishtina në drejtim të Vushtrisë, së bashku me bashkëluftëtarin dhe nipin e tij, Hakif Zenjullahën, dhe bashkëluftëtarin tjetër Edmond Hoxha nga Uniku. Forca serbe kishin vënë prit në fshatin Pestov, ku të tretë bien heroikisht në luftë me ta. Ndërsa në 31 janar në vitit 2017, pritet që trupi i Zahir Bayazitit të rivarroset. Rivarrimi e kanë vendosë ta komandantët e zonës Llapit me 31 janar. Bëhet rivarrimi prej varreza familjare dhe këtu në të varreza të memoriale. Brenda kullës pritet të vinë edhe veshje, armë e gjëra që i përkasin Zahir Bayazitit. Kjo do të shërbejë si muzej për vizitorët.